Në fund të vitit 2022, borxhi që familjarët, bizneset dhe vetë shteti që i kanë ndërvit e kompanisë energjisë arriti në 80 miliard lek, një shifër kjo e konsiderueshme. Për të adresuar këtë problem, OSHE-i është rikthyer skemës për të paguar detyrimet e prapambetura me masa lehtësuese. Të gjithë ata familjar apo biznese që janë debitor të energjisë elektrike do të paguajnë nga 24 deri në 120 këste në varësi të shumës. Akt marrëveshjet që do të lidhen me kompaninë OSHE-s do të kenë në fokus pagesën e detyrimeve të krijuara ndër vite deri në fund të vitit 2022, ku do të përfshihet dëmi ekonomik dhe kamatvonesat. Sipas kësaj skeme, për familjet që konsiderojnë pjesë shtresave në nevojë, siç janë ata me ndihmë ekonomike, pensionistët e të tjerë, kësti mujor do të jetë 1200 lek në muaj. Ndërsa për klientët e tjerë familjar, kësti do të jetë 2800 lek. Çdo individ do ta përcaktojë vet afatin e shlyerjes së borxhit. Risia e këtij video është që për të gjithë debitorët, biznes të vogël, në rast se do të paguajnë me një këst të vetëm detyrimet, kamatvonesat do të zerohen, ndërsa për familjarët ato do të ulen me 70%. Riaktivizimi një skeme të tillë lehtësuese për borxhet ka si synim adresimin e detyrimeve të prapambetura, të cilat shënuan një rritje gjatë viteve 2020-2021. Akt marrëveshjet mund të lidhen në çdo pikë të kujdesit ndaj klientit të kompanisë OSHE.